Teksa i nxiti përvolues ka përfshirë të gjithë vendin, prej më shumë se një javë 300 familje në Blinisht të Lezhës po vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Depozita që furnizon fshatin mbushet pak me ujë, pasi për shkak të thatësirës mungojnë prurjet. Banorët kërkojnë që të gjendet zgjidhja e shpejtë pasi po përballen me vështirësinë këto ditë të nxehta vere, dhe kjo është periudha kur kthehen edhe emigrantët e si pasojë nuk është as pak normale të gjejnë këtë situatë. Uj vjen tek depozita, vjen moshët depozita, lehet e moshët depozita në darkë, në gjesë nuk ka uj në depozitë për me furnizu katonin. Ne nuk jena se jena shumë banorë, sepse shumë banorë fshatë Blinisht kene emigru dhe një ashtë venit, dhe një presim, një fluks, dhvijen për fest në ngusht, dhe s'kajmë si më arë në fshatin e vetë të linjes, për ujtë pishën. Të shijau, dy jau, pak ma tepër. Bëhet problem se, me thonë drejten, unë më kopështenjet nuk i lagëm nëmë. Aty është të riparu e latupje ti në 7 metra se kanë bëhë shok dhe një se tunë, a i Valentin Noja. Uj prap nuk di që ka, ku qëllën kja punë nuk e di. Nuk e di se ku ndohë kja punë të shti. Mund këtë punë i muj, dy muj, se nuk vjen rëgullisht. E kanë rëgullu? Tubin e dje, edhe s'ka. Për këtë problematik, Bashkia e Lezhës thotë se është kryer ndërhyrja për zëvendësimin e tubit të dëmtuar dhe aktualisht janë duke u bërë kontrolet, pasi dyshojnë se ka lidhje të palishme që kanë shkaktuar këtë situatë.